në këtë paraqitje të tillë dhe histori e pranishme e një shteti. Të institutit ta merr fjalën doktor Regjis Marion Veron. Regjis. Zotin Diton Kajtazi, drejtor i Institutit Zvicrar për Studime Shqiptare, të merr fjalën, i cili është vitat të gjithëve, nuk është era parë që përdorin errësirën e pushtimeve, kanë kriju diçka të bukur, e kanë sfiduar do thotë errësirën me bukuri, edhe falënderime ka shumë, edhe tash mund të themi do thotë ndoshta pse gjithë këto falënderime. Po mendoj që minimumi ka ndihmuar ndalës specialiste, për ka ndihmuar ndalës me rezultate shkollore në diamant dhe diane, nuk e di ku janë, po çdo diku libra ka kanë financiuar, nëse është nevoja kretë vetë. Tash kemi marrë për nga Ministria e Kulturës, që përshëndes profesorën që është. Kanë vendosur ta sfidojnë luftën me lule. Me kreminë dhe pesës tonë, vini që 20 diploma do thotë e ka bërë para, do thotë asnjë. Et puis juste pour conclure, je disais à Drayton en arrivant, c'est un plaisir aussi de retrouver ce lieu, puisque peut-être certains d'entre vous le savent, j'étais il y a 3 mois à New York, pas que vous sachiez que j'étais il y a 3 mois à New York, mais il y a une exposition actuellement dans le plus grand musée d'art moderne à New York où il y a une présentation de ce bâtiment au niveau d'architecture, avec beaucoup de détails sur sa construction et une très belle maquette. Donc décidément, Pristina est un peu au centre du monde. Le but de ce colloque que nous avons organisé il y a 1 an et dont on vernit aujourd'hui les actes n'était pas de faire un bilan de ces 10 ans d'indépendance. Ceci aurait été bien trop prétentieux et on voulait éviter de tomber dans ce piège. Ce qui nous intéressait davantage, c'était de mener une réflexion sur la naissance. Que signifie créer un État nouveau dans l'Europe du XXIe siècle? Parce que certes, le Kosovo n'est pas né ex nihilo, il y avait 10 ans entre la guerre et l'indépendance, mais il n'empêche, il a fallu bâtir des institutions, un pays nouveau. Et pour comprendre ce mécanisme de création d'un pays nouveau dans une région, et de plus dans une région très compliquée sur le plan historique et politique, on a décidé d'aborder la question sous différents aspects. Alors évidemment, le cadre institutionnel et juridique, ce qui constitue l'armature de ce pays, un pays qui ne peut pas vivre sans ses fondements. Nuk kem shefi fare, një fazë e ardhshme që do të jetë, të cilën na veç sa kemi pas filluar marrë është që fjalët e urta shqipe, në gjuhën shqipe, edhe qëndisjet tona të prezantohen në UNESCO, trashëgimi botërore jo materiale, për shkak se është vend i tetë i ngjeshur me histori, me gjithë gazetarë, me gjithë personalitetet publike që kam qenë deri tash nga jashtë në Kosovë, më kanë thënë drejt atë fjalët, është vend tetë i ngjeshur me histori, por nuk ka objekte historike Kosova. Shumë pak ka, do thotë. Është pothuajse sikur është një lloj anamneze të shoqërore këto, as tepër do thotë që kanë dashur të hequr gjurmën. Po ajo që nuk heqet kurrë, që s'ka mujt më heq kurrë, që ka mendë një pasuri e zakonshme është pikërisht fjalët e urta. Nuk e dini a ka një gjuhë në botë që ka fjalë të urta më shumë se sa gjuha shqipe. Ndaj faza e ardhshme do thotë që na tentojmë edhe me siguri do të shpresojmë do të kemi edhe bashkëpunim me institucionet tona, që quhet diplomasi kulturore etj etj, është që fjalët e urta shqipe dhe qëndisjet tona të futen do thotë trashëgimi botërore jo materiale në UNESCO, se mendojmë që ndoshta janë dy përbërësit e shoqërisë tonë më të pasur që mund t'i ofrojmë botës.